vend e zgjedh që të përfaqësojë interesat e tua, jo që ta përdori atë platformë si trampolin politike për të përftuar diçka nga krau tjetër. Kështu që për mua është gjë shumë pozitive që nuk po përdoren këto kanale zyrtare dhe që zoti Ali Mehmeti, me që e përmendë konkretisht, e ndan rolin e tij si këshilltar bashkiak nga interesat e tij vetjake politike që janë krejt legjitime siç mund të ketë çdo politikan në skazë të keqe. Është qartë. Por reagimin e zotit Berisha si e ke parë se i përket këtij takimi, Ruel? Reagimi i zotit Berisha është një reagim i diktatori, një despoti që nuk do që të ketë zëra kundër tij, sigurisht që të kërkon shtypi çdo lloj revolte, çdo lloj rebelimi brenda partisë që në fakt ka stopuar, s'ka pushuar shoqërinë demokratike që në momentin kur zoti Berisha është bërë kryetar në vitet 90, sepse po kytem pak mbasi Sali Berisha është bërë kryetar dhe mbasi mori peng në vizionin vjetorit, nga Partia Demokratike filluan të fironin intelektualët pos, me të parin dhe Mospakon, por edhe me të tjerë, për shkak të tillë mentaliteti. Ajo parti Grisera që e ka emrin Partia Demokratike nuk ka qenë kur demokratike. Dhe mua nuk është se më kështu shumë për PD, domethënë se unë se kam votuar një herë PD dhe ndoshta s'e votoj kurrë. Por ideja është që duhet t'i themi gjërat ashtu siç janë. Domethënë Partia Demokratike nuk është një parti demokratike. Është një parti e një personi dhe ndoshta edhe familjes tij mbas të arrivit atij personi. Kështu që kur partitë politike nuk i shërbejnë misionit për të cilën ata janë krijuar ose misioni i tyre ka marrë fund, ato parti politike janë destinuar të zhduken nëse nuk reformohen. Mendon Urel se duhet pra tashmë ka ardhur koha që një lider i ri, një emër i ri të drejtojë Partinë Demokratike, pra opozitën, duke parë edhe zhvillimet që ndodhen, pra humbjet në zgjedhjet e 11 majit, por edhe humbjet që ndodhen në zgjedhjet lokale, pra që nuk kishte pjesëmarrje, por edhe protestat që zoti Berisha organizoi kohët e fundit, ku pjesëmarrja ishte shumë e vogël, pra duket sikur ka një braktisje brenda asaj partie. Shikoj, në fakt ishtrove dy pyetje, unë po nis me të parën. Po në fakt nuk është tani, po është në 2013. Që në 2013 Partia Demokratike duhet kishte një lider të ri. Zoti Basha në një farë mënyrë u bë lideri de jure, por de facto ne di mjaft mirë që zoti Berisha ishte kryetari real i Partisë Demokratike. Kjo vetë sipas fjalëve të zotit Basha që në momentin kur filloi gjithë zallamahia vulës në vitin 2022 filloi fort. Zoti Berisha, zoti tha se unë s'kam qenë kryetar se nuk linte ai domethënë. Ai ishte mbi mua në çdo vendim. Hija Saliut. Megjithatë, koha që PD-ja të zgjidhte një elitë e re politike ka kaluar me kohën më pak, thënë kjo asnjëherë nuk është vonë për të bërë diçka. Domethënë më mirë vonë se sa kurrë. Domethënë në vitin 2013 kishte bërë kjo punë, tani këta po kërkojnë ta bëjnë tani pas 12 vitesh. Me gjasa një lëvizje që sigurisht mund mos ketë sukses për shumë arsye dhe ne mund të diskutojmë pak më vonë. Nga ana tjetër pyetja që ti shtrove ka të bëjë me faktin që këto protestat që po mbahen para kryeministrisë ka shumë pak njerëz, pra nuk janë protesta të një opozite që frymëzon. Ne kemi parë protestat të opozitave që frymëzojnë, që protestat e zotit Berisha, protestat nanoik në vitet 2004-2005 pak para zgjedhjeve, që protestat e zotit Rama në vitin 2009 për hap kutit ose largohu, protestën 20 janar në vitin 2011, pra këto janë protesta që kanë frymëzuar, se ishin protesta me njerëz. Pra njerëz kanë vajtur në të protesta sepse kanë besuar në ndryshimin. Të njerëzit që sot shkojnë këto protestat e Partisë Demokratike janë njerëz ose fare pranë oborrit të Partisë Demokratike, ose nga ato militantë të thekur që domethënë nuk kemi çfarë të themi, kanë drejtën e tyre, por që sigurisht jetojnë një botë komplet paralele. Mungesa e njerëzve tregon atë që ne kemi folur gjatë kësaj bisede, që është një opozitë që nuk frymëzon valla, nuk i nxjerr njerëzit. Qartë. Mirë, el kalojmë tek një tjetër çështje. Janë 4 prokurorët garues, pra Braho, Xholi, Musabelliu dhe Gokaj brenda të së njëjtës ditë pritet të intervistohen dhe të votohen në monitorim absolut ndërkombëtar. Sigurisht ndërkohë që mandati i kreut aktual të SPAK, pra i Altin Dumanit, mbyllet më datën 18 dhjetor. Pyetja lind sepse politika së fundmi po e lexon të gjithë të garë si një tmerr po i shuaj unë, sepse ka frikë nga këta emra konkret apo ka frikë edhe nga precedenti, pra që SPAK tashmë mund të prodhoj edhe lider që nuk mund t'i kontrolloj dot më askush në Tiranë. Shiko, unë mendoj që
ulmi i frikës së politikanëve shqiptar e ka kapur në një farë mënyre ose e ka gjetur veten me zotin Dumani, sepse zoti Altin Dumani ka bërë arrestime më të bujshme, pa precedenta gjatë qeverisë së SPAK-ut nga ana e tij. Kjo në një kontrast të thellë nga zoti Arben Kraj, ishte shefi i parë i SPAK-ut, shefi i parë atij, i cili nuk prodhoi rezultatet që ne do donim të shihnim në një shoqëri kaq të korruptuar si kjo jona, ku këtu janë vjedhur para, domethënë pafund lekë të vjedhura nga njerëz në pushtet dhe nga obortarët e tyre. Megjithatë zoti Dumani në fakt ka bërë lëvizje shumë të mira. Kështu nuk e di nëse ai standardi i lartë i zotit Dumani do të mbahet nga cili do jetë shefi i SPAK-ut në vijim, por mendoj që politika shqiptare po shpreson që kandidati më i brisht, kandidati më fragjil, kandidati ndoshta më i komprometueshëm të zgjidhet shefi i SPAK-ut në mënyrë që politika në Shqipëri të bëjë atë që ka bërë gjithmonë, ta kontrollojë drejtsinë, të japi ure drejtësisë dhe ta paguajë drejtsinë për të mbyllur hesape dhe gjëra të këtij lloji. Kështu që presim të shohim. Procesi nga ana tjetër Ruel po ndishet me lup ashtu si thash nga ana e Bashkimit Evropian, por edhe nga ana e Shtetet Bashkuara të Amerikës, por raportohet se tonet brenda KLP-s mes 11 antarëve janë të larta, çka ndoshta tregon kjo edhe tensione dhe mungesë dakordësie të brendshme. Pra kalojmë tek ajo që ti the, ndoshta shohim një ndarje brenda vetë KLP-s ku një palë synon të ketë zgjedhje të pavarura dhe një palë tjetër tenton ndoshta të ruajë edhe atë status quo që i shërben asaj rahatisë politike. Nuk jam i sigurt që ka një status quo që i shërben rahatisë politike, sepse nëse do kishte një status quo, zoti Dumani nuk do kishte bërë lëvizjet që ka bërë. Domethënë nuk ka një status quo tani, sepse tani politikanët shqiptar nuk po flojnë gjumë rehat. Metaforikisht e them këtë gjë për të shpjeguar, për të nxjerrë faktin në dritë që SPAK-u realisht po tregojnë që nuk ka të paprekshëm. Kjo është perspektiva ime, mënyra se unë e shoh gjithë situatën. Ndërkohë, debatet në KLP janë debate mendoj normale midis kolegëve, profesionistëve. Nuk do doja të hyja në fakt, duke thënë që nuk e njoh mirë profilin e KLP-s, nuk do doja të hyja tek argumentimi pse ka debat apo jo, dhe cilat figura apo palë në KLP duan ruajtur në status quo dhe cilat jo. Gara për shef të SPAK-ut është një garë shumë e rëndësishme, që në fakt ne mund ta krahasonim me garën për kryeminist apo garën për president. Është një garë shumë e rëndësishme si institucion. Këta janë katër profesionistë, janë njerëz të cilët kanë treguar integritetin e tyre profesional, jo më kot nuk janë kandidat të SPAK-ut, bëhet fjalë për një logo të madhe ose një pozicion të madh që atyre do të shtohet në rezume, nëse arrin të pozicion, kuptohet pagat e SPAK-ut janë marramëndse, pra bëhet fjalë edhe për një pagë shumë të mirë, por sigurisht të gjitha vijnë me përgjegjësinë e madhe dhe përbalen me gangrenën e krimit dhe të korrupsionit. Kështu që në këtë sens mendoj që këto debate janë thjesht produkt i tensioneve normale që lindin kur ka gara të këtij lloji. Mirë, Ruel, dje kemi tjetër insert dhe më pas rikthehemi për diskutuar. Shqipëria po përballet me një valë të rritjes së dhunës dhe atentateve ku ngjarjet e fundit kanë tërhequr vëmendjen e publikut dhe institucioneve. Sipas të dhënave zyrtare, gjatë vitit 2025 janë regjistruar rreth 35 vrasje, nga të cilat disa konsiderohen atentate të organizuara. Ngjarjet e fundit përfshin vrasjen me armëzjarrit të Gilmando Danit në zonën e aeroportit të Rinasit, si dhe vrasjen e biznesmenit Elbasan, por e disa plagose të tjera në qytete të ndryshme. Të dhënat tregojnë gjithashtu përdorim të armëve dhe mjeteve eksploziv në disa raste, duke arritur shqetësim mbi sigurinë publike. Autoritetet po vijojnë hetime ndërsa zyrtar paralajmërojnë se disa nga rastet menden ende të pasbardhura. Ekspertët nënvizojnë se ngjarjet lidhen kryesisht me përplasje të grupeve kriminale dhe konflikte për përfitime ilegale. Mirë, Ruel, sa i përket këtij inserti që sapo dëgjuam, si duhet të reagojë shteti, por ndërkaq edhe forcat e rendit ndaj gjithë këtyre shifrave dhe trazirave që po ndodhin tashmë në vendin tonë, nëse do të forcohen të gjitha kontrollet, hetimet, mbrojtja e sistemeve të drejtësisë edhe ambientet publike pra mbas gjithë këtyre zhvillimeve të fundit. Mendoj Kristela që e para njerë duhet niset me diagnozën. Diagnoza është që situata e rendit muajt e fundit, së mos mazgjerët e 11 majt, ka ardhur në degradim e sipër. Një farë mënyrë nëse krimi u mobilizua për zgjedhje, siç ne dim çfarë ndodh në Shqipëri, tani më mbas zgjedhjeve çdo gjë është hapur, të gjitha
hesapet në një farë mënyrë janë tavolinë dhe krimi ka filluar të bëjë veprimet e veta, veprime që në fakt sigurisht cënojnë në sigurinë kombëtare. Do ne kemi një krim tani që është ka një farë mënyrë për masat terroriste. Nuk është më në një farë mënyrë për masat e bandave të vogla që po dasin njëra tjetrën, por të sigurisë kombëtare që realisht cënohet nga krimi organizuar. Dhe unë kam pas rastin të dëgjoj edhe një histori shumë interesante të një shqiptari